Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe ministrja e jashtme Donika Gërvalla morën pjesë në takimin e parë me grupin koordinues për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Në fjalën e tij, shefi i ekzekutivit u shpreh se shteti i ka plotësuar kërkesat ligjore dhe standardet demokratike për të qenë pjesë e kësaj organizate ndërkombëtare. Republika e Kosovës e ndërtuar mbi vlerat e Këshillit të Evropës dhe me kushtetutë të cilat përfshin instrumentet më të rëndësishme për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, si dhe drejtave të komuniteteve pakic natyrshëm e ka vendin në këtë organizat. Antarësimi në Këshillin e Evropës mundëson qasjen në Gjykatën Evropiane për drejtet e njerëzit dhe mekanizmat tjerë mbrojtës të Këshillit të Evropës. Kjo forcon edhe më shumë mbrojtjen e drejtave të qytetarëve tonë pa dallim etnik. Ministria e jashtme, Donika Gërvalla, kërkoj angazhimin e të gjitha institucioneve në mënyrë që antarësimi të ndodhë sa më shpejt. Tani që ka kaluar faza e parë, gjithçka do të varet nga bashkërendimi i mirë i këti grupi. Pra ndaj uroj që në institucionet të cilat i përfaqësoni, të luftoni në emër të Republikës Kosovës që proceset të cilat varen nga institucionet tuaja të hecin sa më shpejt, sepse nga bashkërendimi juaj do të varet edhe ritmi me cilin ne do të antarësohemi në Këshillin e Evropës sa më shpejt. Prej 12 maj të vitit të kaluar, Kosova ka aplikuar për antarësimin në Këshillin e Evropës, ndërsa në prill të po këtij viti, Komiteti i Ministrave vendosi në favor të përmbylljes së etapës së parë, duke ja kaluar kërkesën për antarësim Asamblesë Parlamentare.